أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Xhella Xhelaluhu, atë falenderojmë nga thellësitë e zemrave dhe shpirtrave tanë. O Zoti ynë, ty të qofshim fal për çdo mirësi dhe për çdo begati. E më e madhja mirësi është mirësia e besimit dhe orientimit. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na fal dhe na mëshiro. O Zoti, të lutemi na mundëso vepra të mira dhe vepra të bukura në këtë muaj të madhrishëm, muajin e Ramazanit. O Zoti, lecoja dhe gjitha gjëruesve agjerimin e tyre dhe përmisoja në jetin dhe rregulloja që të jeti sinqert vetëm për fytyrën dhe për madhështinë tënde. Dhe o Zoti, pranoja dhe bëje shkak për shpëtimin e gjithë secilit prej tyre nga dënimi yt, nga zjarri i xhehenemit. Amin. Besimtar dhe besimtare të nderuar vëllezër dhe motra, agjërues dhe agjëruese, adhurues dhe adhuruese, ju përgëzoj me tekstet e qarta të Kuranit famlar dhe të haditheve profetike, se i madhi Zot kënaqet me të vërtetë se robët e tij i binden për atë që ai urdhëron, që ta agjërohet pra muaj i Ramazanit, momentin që Zoti urdhëroi që të bëhet kjo gjë, duke e ditur se ajo që urdhëron i madhi Zot është më e mira për ta për këtë jetë dhe jetën tjetër. I vetmi i cili mërzitet dhe nuk kënaqet dhe irritohet shumë është vetëm shejtani lanetullahi alaihi. Inna shejtana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Me të vërtetë djalli është armiku juaj i përbetuar, prandaj konsideroheni si tillë. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ai thret njerëzit që ti bëj grupacionin e tij dhe ti çoj te grupi i tij, për t'i çu për ku? Për në dënimin e Allahu Gjellëshanu, Zotin Arruj. E Allahu Gjellë Gjellalu na tregoj neve dhe na tha se shejtani ka shumë metoda dhe shumë cytje për t'a largu të birin e Ademit, pra për t'a largu njeriun nga Allahu dhe nga gjërat e mira dhe të bukra. Ja idu hum wa ju menihim, i premton dhe gjithashtu i jep shpresë, hëse ka kohë, se jeta është e gjatë, mos e vrit mendjen këtu je, edhe nëse është gabim, kohën e ke përpara, do t'i pendohesh Zotit, do të fali Zotit, mos e merr me kaq seriozitet edhe mos e merr me kaq nxitim, merr avash avash, je i ri, e ke jetën përpara, ke shumë punë tjera, ke hallet edhe problemet, edhe fillon që t'i jap justifikime dhe arsyetime, ua ju menim dhe ju jep shpresa afatgjata të cilat vetëm Zoti e di se si përfundojnë, ndërkohë që ne nuk e dim se sa do të shkojë jeta e gjithë secilit prej nesh. E shembujt ne i kemi parë në këtë jetë se gjithë secilit i ka caktuar Allahu Xheleshanu momentin që nuk dihet, e kur vjen momenti ai nuk kthehet më pas pastaj. Gjithë kohës mundohet shejtani gjatë gjithë vitit, djalli i mallkuar, që njeriu ta çojë në humbje, ta çojë në devijim, ta çojë në vepra të urryera, se mëkati të largon nga rruga e Allahut, mëkati ta ftov zemrën, mëkati ta prish shpirtin. E gjithë kohës pra ai mundohet që ta çojë robin larg Allahut edhe larg drejtës edhe të vërtetës edhe të mirës.
Ju ka betu të madhit Zot që në kohën e hershme, pra që në zanafillën e historisë njerëzimit me Ademin alayhis salam, dhe i thot pasha krenarinë dhe madhështinë tënde, unë o Zoti im nuk do t'i ndahem me cytje edhe me intriga, edhe me tërheqje tek e kota dhe tek e pavërteta dhe tek zullumi dhe mëkati, për deri sa shpirti i robit nuk e ka lënë trupin. Pra deri sa nuk e nda nga kjo botë, e ke armik përbetuar i cili punon kundra teje, dhe në çdo moment mundohet që të gjej shteg, edhe mundohet që të gjej hapësirë që të cysi edhe të të largoj nga Allahu Xheleshanuhu. Por ka një moment në cilin shejtani dëshpërohet shumë, ndikimi i tij zbutet maksimalisht dhe kufizohet pra deri në maksimum. Pikërisht është ky muaj, muaji Ramazanit, në cilin profeti paqja e Zotit qof me të thot, hapen dyert e parajsës në muajin e Ramazanit, mbyllen dyert e xhehenemit, dyert e dënimit, gjithashtu burgosen ose lidhen shejtanët, djajtë e mdhenjë, dhe kufizohet ndikimi i tyre maksimalisht. Është muaj në cilin hapet rruga e pendimit, rruga e faljes dhe e mshirës Allahu Xheleshanu, pra hapet rruga për në xhenet. Profeti alayhi salatu wassalam neve na thot, me të vërtet në muajin e Ramazanit, në çdo ditë prej këtij muaji, ka shumë e shumë besimtar dhe besimtare që i fal Allahu xhelle xhelaluhu. E si të mos mërzitet armiku yt, kundështari yt i përbetuar dhe i hapur shejtani lanetullahi alayhi, si të mos mërzitet kur gjithë vitin u mundumë të prish me prindin, gjithë vitin u mundumë të prish me bashortën, gjithë vitin u mundumë të çunë gënjeshtra zullum, me të çupra tek alkoli, tek bigjozi, me të çu tek vese, tek shpifja, tek rrenat e përgojimit, e gjitha këto. Dhe vjen muaji i Ramazanit dhe ti mundohesh që ti rikuperosh se rrugën e ke të hapur që të bësh përmisimin e vetvetes tënde dhe të rregullosh shpirtin edhe zemrën tënde. Askush nuk pengon, vetëm se vetvetja jote. Nëse do të gjesh forcë ke vetja jote, rrugën e ke të hapur më shumë se kur do tjetër. E si të mos mërzitet shejtani kur Allahu xhelle xhelaluhu ti lutesh me gjithë shpirt dhe i thu, o Zot, me mshirën tënde, me faljen tënde të pakufishme, më përfshi dhe mua Allah, o Zot, më falë mëkatet edhe gjunahet, dhe ti mundohesh që të përmisosh marrëdhëniet me ata cilët i ke prish. E ku të mos mërzitet shejtani kur gjithë 11 muaj i ka shku puna dëm, i ka shku pra gjithë mundi i ti dhe gëzimi i ti se ti do të bëhesh prej banorëve të xhehenemit, i ka shku dëm. Prandaj Allahu xhelle xhelaluhu i bën ftesë të gjithë njerëzve në këtë muaj të begat, që të bëhen pjesë adhurimeve edhe pjesë e devotshmërisë. Ja e ju helledhine amenu, o ju që keni besuar, me të vërtet ju është bërë obligim agjërimi juve, si që ishte obligim për të gjithë popujt edhe për të gjithë njerëzit që kanë qenë për para jush. Çdo popull dhe çdo ummet që ka kalu e ka pas obligim agjërimin, nuk është vetëm për neve, për çdo njeri që ka kalu në historinë e njerëzimit. Edhe ne e përmendëm dhe e thamë se kjo nuk është se i madhi Zot ka nevoj, hasha lillah, i lartësuar dhe i pastër është nga të metat Allahu xhelle xhelaluhu, por se kjo është në dobin dhe në të mirën e njerëzimit, leallekum tettequn, në mënyrë që juve të fitoni devotshmërinë e zemrës dhe pastërtinë e shpirtit. Dita është e gjatë, 17 orë. Me të vërtet vapa është e madhe dhe është momenti kur dita në të gjithë vitin është më e gjatë se kur. Janë pikrisht të ditë që neve po përjetojmë sot. Por me ndoni vetëm një moment se edhe shpërblimi Allahu Xheleshanu është shumë i madhë, edhe shpërblimi i Zotit është shumë i madhë, dhe po të them vllai ime dhe motra ime, pikrisht kjo është koha dhe ky është momenti, ke gjetë kohën e dur dhe momentin e dur që të lidhesh fort me Allahun Xheleshanu, me Zotin tatë. A agjinum neve dje ditën, si shkoj dita, si kaloj dita, e bëri Zoti fresk dhe nuk e ndjem fare. E Allahu Xhelle Xhelalu e ka shumë kollaj edhe e ka të lehtë që ta lehtësoj për njerëz dhe ti, për ata cilët janë sinqert në adhurime. Por se ku është sakrifica? Ku është këmbgulja? Ku është përgjerimi? Ku është për ulja ndaj Allahut Xheleshanuhu? Ku është ajo që ti të bësh diçka për të madhin Zot, që kur dalësh nesër para Allahut Xheleshanuhu të thuash, o Zoti im, unë agjërova vetëm për ty edhe vetëm për hirtat. E jam e madudat. Janë vetëm ditë të numëruara. Filloi muaj Ramazanit e po filloi ai maron. Shumë shpejt do dalim muaj Ramazanit edhe po na dha Zoti ymër do të jemi bashkë prap. Janë ditë të numëruara dhe të kufizuara, por se shpërblimi i tyre është pa kufi, është i pa kufi.
fishëm është me të vërtet pra hapsir shumë e madhe për të fitu faljen edhe mshiren e Allahu Gjeleshanuhu. Ikin ditët shpejt, ikin momentet dhe mbetet vetëm se shpërblimi i mirë i këti muaj për gjithë se cilin prej nesh, ose humbja edhe shpërdërimi Zotin arrujt edhe Zotin afal. Inne fil gjenneti baben ju kalu lehur rejan, jedu khullu min husa imune jo me l'kijame. Nga Sehel ibn Saadi tregon tregon tek Imam Bukhariu dhe Muslimi se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, me të vërtet në xhenet është një derë që quhet Rejan, dera e shuajtjes së etjes, babur Rejan, dera e Rejan. Në këtë derë, pra në këtë portë të xhenetit do të hynë vetëm sa agjëruesit, ata që kanë agjëruar për hir të madhit Zot. Do të hynë vetëm agjëruesit nga kjo derë. Do të thirren ku janë ata që agjëruan për hatër të Allahut. Kjo është dera nga e cila do ju nderoj madhi Zot, hyni për xhenetet e begata. E mbasi hynë edhe i fundit prej tyre, mbyllet dera, pra dhe askush përveç agjëruesve nuk mund të hyjë më nga kjo derë për xhenetet e begata. Ku janë agjëruesit? Ku janë ata cilët etja edhe uria i kapi për hir të Allahut xhelaluhu? Agjërimi ditën e gjykimit do të ndërmjetësoj. As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama. Kjo agjërim që ti po bë vllajime dhe motra ime, mos kujto se është diçka që kaloi edhe hiku edhe mbaroi. Ti mendon pra se kaloi, pa i ka ngel kja Allahu xhelaluhu, dhe ditën e gjykimit do të gëzohesh shumë se do të marri për dorë me lena Allahu xhelaluhu dhe do të çojë për xhenetet e begata. Do të thotë, o Zot, la pijen edhe la ushimin vetëm për hatër tënd o Allah, edhe nuk do t'i ndahet pra ndërmjetësimi deri sa ta marri robin edhe ta fusi për në xhenetet e begata. O Zoti ynë, ty të lutemi, na dhurone sinqeritet në adhurim, në këtë në adhurimet tona dhe në agjërimin tonë në këtë muajt begat. O Zot, na jep forcë që ne nga veprat e dobta dhe tulta, nga dobësia e nefsit tonë edhe e shpirtit tonë, kur mos rrim nivelin më dobët, pra që mund të rrinjë një besimtar në këtë muajt begat, por se o Zot, na jep lartësi në duhur shpirtërore, që mos bëhemi pjesë e gjërave që janë pavlera dhe të kota dhe na humbin kohën në këtë muajt begat. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, që mos bëhemi prej atyre cilët agjërimi i shkon dëm dhe nuk mbetet prej ti vetëm se etja edhe uria, por se përfitojnë lartësinë shpirtërore, faljen edhe mëshirën tënde. O Zot, ti je i madhrishmi, ti je i plotfuqishëm për gjithçka. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa l'aqibatu lil muttaqina, wa l'udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ky është muaj i agjërimit, ky është muaj i Kuranit, ky është muaj i faljes, ky është muaj i mëshirës, ky është muaj i bujarisë. Emra të tillë, pra që janë emra të mëdhenj për një muaj të madh. Pse e mori vlerën ky muaj? Ky muaj e mori vlerën se në këtë muaj zbriti Kurani, Shehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji i Ramazanit është muaj në cilin zbriti Kurani, ky libër madhështor prej Allahut xhaleshanu. Libri të cilin e zbriti Allahu xhaleshanu për ummetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe që ditën që e zbriti Zoti e deri sot është i freskët dhe është i pastër dhe është i pandryshuar as pika dhe as presja, ashtu siç e zbriti Zoti. Mrekullie e vërtet, mrekullie e cila që çon shpirtin, zemrën edhe mendjen, orienton pra mendjet e shëndosha dhe të mira dhe të pastra. Në këtë jetë fal vetëm se mirësi dhe begati. Urdhëron që të largohesh nga e keqja dhe të bëhesh pjesë e të mirës. Urdhëron që të largohesh nga vesi dhe të bëhesh pjesë e virtytit dhe e moralit. Është libër i cili ty të mëson që të sillesh mirë me njerëzit, të kesh raport të shëndosh me Allahun xhaleshanu dhe të jesh njëri i rregullt dhe të jesh njëri pra me të vërtet model në këtë jetë kur dalësh para Zotit. Edhe Kurani bashkë me agjërimin, nëse ke qenë prej atyre që e ke praktiku fjallën e Allahu Gjeleshanu dhe e ke bërë atë sistem të jetës tate dhe e ke implementu pra një jetën tënde, tek Allahu Gjeleshanu do të bëjë ndërmjetësim për ty dhe do t'i thotë, o Zoti im, më lexoj, më praktikoj, kështu që futën xhenet, se u fal me mua Allah, u fal ditën edhe natën ky person, deri sa do t'a marri robin për dorë dhe do t'a fusin xhenet. Imagjino, në çdo vit, kalon një vit, vjen viti tjetër, vjen edhe viti tjetër dhe viti tjetër me radhë gjithë vitet e jetës. Në çdo vit ka Ramazan dhe në çdo Ramazan është e njëjta mirësi.
hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e xhenemit, ndodhin ngjarje shumë të mëdha, burgosen shejtanët se ky është muaj në cilin ndodhi një ngjarje shumë e madhe para zbriti Kurani. Ky libër, gjurma e mirësisë të cilit mbetet deri në ditën e Kiametit. Pra, imagjinoni çfarë mirësie dhe çfarë drite na ka zbritur neve Allahu xhelle xhelaluhu. Enzelna i lejkum nura, neve ju zbritëm, juve ju shpallëm dritë, thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ne ju shpallëm juve dritë, të cilën pra e zbriti Zoti që ne të orientojmë me dritë, vetë vetë tona në këtë jetë nga dëgjithë rësirat, sprovat, trazirat, fitnet, vështirësit e jetës, fatkesi dëgjitha, mbështetu me librin Allahu Gjeleshanu dhe për, me të vërtet për Allahun, ti do t'jesh pra i fitum si në këtë jetë, si në jetën tjetër. A ka mundësi që neve të shtojmë pak adhurime tona në këtë mujtë begat? A ka mundësi që neve pra ti tregojmë Allahu Gjeleshanu se du me u pendu, edhe du me lonë ato gjona që gjatë gjithë vitit nuk kemi pas forë që me i lonë, se shejtani është i burgos dhe jemi në favor me kundërshtarin tonë, edhe nuk ka pra mundësia i që neve të na pengohet në atësysje dhe të na thuri intriga që me nalon pra mrapa. A ka mundësi ti tregojmë Allahu Gjeleshanu se ne dum me gjithë shpirt faljen e të madhit Zotë dhe dum që neve të nderohemi në këtë jetë dhe një jetën tjetër. Ka gjëra cilat ti vllajime dhe motrajime nuk i lën dot. Edhe me të vërtet mazë ta do edhe shpirti. Ta do edhe shpirti masë, nuk ke forcë që të ngrihesh mbi të keqen, edhe ta lesh atë të triumfoj shpirti jote dhe zemra jote mbi të. Atëherë bashk, vëllai dashur, bashk me gjithë sinqeritetin e zemrës, edhe me përulësin, edhe bashk pra edhe me përgjerim, ti lutesh Allahu Gjeleshanu kur ti jesh duke qenë iftar, edhe kur ti jesh duke falë namazin e teravis, ose namazin e natës, me gjithë shpirt, me gjithë se zemra, masë ty nuk ka forcë me e bëjë gjë tillë, ti thush, o Zoti im Allah, e kuptoj që kjo vepër është e keqe dhe po më shkatro, të lutem më jep forcën ti mua që unë ta lej atë se me gjithë shpirt du ta lej, po nuk kam forcë, edhe ke bërë pa ndryshimin, edhe ke bërë pa pra se ky është mua i përmisimit, ku i jepet mirësia kujdo që e kërkon tek Allahu Gjeleshanu, sa do qofshin mëkatet, sa do qofshin të këshijat, mëshira Allahu Gjeleshanu është gjithë përfshise, është ajo e cila i te i kalon dhe gjithë mëkatet, ja i badi e ledhina esrafu ala enfusihim, thuaj, o robë të mi, ju që e keni të prunda i vetë vetëve të juja me mëkate, se mëkati nuk i bët doma Allahut, mëkati nuk i bët doma skujt përveç se vetë vetë statë, ngel pengive për statë, juve që e keni të pru me mëkate ndaj vetë vetëve të juja, la të kënëtu mirë rahmetillah, kur mos e këpust një shpresën nga mshira Allahu Gjeleshanu, Allahu i falë gjitha mëkatet, nuk e ka asi gjove të mi thotë bohu edhe bët, një moment me pas sinqeritet edhe më knaq për te e ti ka falë gjitha mbasa, a i është Zoti i faljes edhe i mshires, sidomos në këtë muj pra që është muj Ramazanit, kërkoni mshire në Allahut se jeni pikrisht në ditët e duhura, kërkoni falje në Allahut Gjeleshanu se jeni pikrisht momentet e duhura, se do digjeni se i madhi Zot është faljes, është bujar, është i mshirëshëm, e lusë të madhin Zot na falje, o Zot na falje dhe na mshiro, o Zot i unë ty të lutemi na forcon e besimin ton, o Zoti ynë ty të lutemi na oriento Allah se pa orientimin ton jemi të shkatruar dhe të humbur, o Zoti ynë ty të lutemi na mbyll hallet edhe vështirësitë e jetës ton, o Zoti ynë ty të lutemi o Allah na fal ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët, amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari والباغ يعظكم لعلكم تذكرون اجرم تلت يذنت الله جل شانه ذي ابرانوفت امين لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله